17 milion njërës në botë gjdo vit pësojnë një insult cerebral dhe 6 milion për e dyre nuk e dalin të mbjetojnë. Shifrat janë të frikshme. Në gjdo sekundë së mundja e rënd preg një njëri në botë dhe sot rënditet si shkaku i dyti vdegjeve të, të personat me moshën bi 60 vjeq dhe shkaku i par i invaliditetit. Por cilat janë shkacit e tyre që në gjumë populore njën si hemoragji cerebrale apo trompoza. E faktorët ose smunje tjera që e favorizujnë të smunje, janë hipertensioni arterial, është diabeti, janë smujt e janë smujt e gjakut të mbërgjësi, smujt e zemrës. Në besan, kemi përthuj se gjithë do ditë, një rast me në të tjilë. Dhe prej e mikimit për smujt bazë, së qohë për diabeti, qohë për tesionin, qohë për gjitha smujt e tjera, bërë shkak për në së asidendit vasularit cerebral, qoftë të shemik ose amaradjik. Por pavarësi shifrave të frikshme, së është e përandaluashme, 4 në pesë rastet të shfaqis e saj dhe e dhe i rëndësishëm është sensibilizimi në të gjitha rastet së mundja paralaj më ronë. Kam bini që ne e së mundin vetë vetë tonë. Pandalimi është jetë eshtë të matët regullisht tension arterial, si do mos ku fillojme bë moshan 20 të femë dhe ka probleme për themi cilë menstrual, të meshët, po ashtu mbi 50, dhe që janë alkoholistët duan pirës. Jo persona që qëndojnë në kohë të zgjatë nëpër kafene, patjetër favorizojnë mjekimin e rregullt të sëmundjeve. Jo më pak se para pak minutash me vjen një pacient pas dinit dhe një pacient e cila kishte ndërprerë mjekimin e hipertension arterial. Mendojnë se hipertension arterial është një grip, është një gjë gripale ose një virale, jo. Hipertension arterial më kohë të fillon mjekimi nuk ndërprit më. Fatkeqësisht kohët e fundit sëmundja po prek dhe moshat e reja dhe si pas mjekve janë përdorimi i kontraceptive të këfemra dhe drograt të këmeshkujt. Në moshtë të redë do të veqonim vë, si, si shkak të e fermat të bërdërimi kontraceptive. Gjënë patë rrasë, të këtë djemët është bërdërimi i drogave. si që në këtë ashashi, kokaina, heroina, të e moshtë të redë përse janë shkakit zëmrës, veset kardiake atë i thot populli vrimën zemër. Mungesa e informimit dhe kulturës mjekësore bën që her pas here të gabojmë në dhënien e ndihmës së parë të një familjari të prekur nga insulti cerebral. Atë doktor dhe, dhe pjesa e parandalimit, si mund të veprojë një person në momentin që që ka një defekt të tillë ose që ndodh goditja. Ëh, falem për punë është interesante. E dhe ka shumë mësi të dihet. Shumica e njerëzit dhe gabojnë, në moment që ndodh një ndodhje të tilla, një deficit i lehtë neurologjik. Dhe gjë e pa qëmat si kush është tensioni arterial. Tensioni arterial thjesht mund të jetë në shifra të larta. Gabimi që bëjnë pacientët familjarët dhe jo vetëm është ulja me njëshme të tensionit arterial. Ulja me njëshme të tensionit e rëndon gjendjen e sëmundjes. Në moment që ka ndodhur deficit neurologjik, në Tensioni do të ullet më një graduale. Dr. Pujarje, dhe një pyte tjetër në lidhje me koditit. Pacientje ka marë mja kimi, varton të marë, ndërkohë që kemi edhe një rast koditit tjetër. Pse ndodh kjo? Ndodh sepse një pacient që po se mi vëgën nga problemet dhe rritmi të kardiat, ose të rritmi të zëmës, sidëm ose fibraqëson mm -hmm. e Mos dozimi i regull i mares se antikoagulantëve. Ata përdoj një, një medikament, që është prodhim në gjakut. Mm -hmm. Të cilat dhe çdo gjash çdo falë çdo një muaj do të bëjnë matjen në nivelit të potëmbinës gjeneres. Mm -hmm. Rasti që neglizhojnë këtë, që nuk e matë rregullisht pa në nivelin e potëmbinës gjeneres, ai bëhet shkak ose për infarkt ose për amargji të dytë të tretë sa herë që ai mos e ndiqet e kujtë gjë. Ose arrimi i ilaçeve. Pacientët sigurisht me qenë të moshatë dhe ndodhit më shpeshta harron ta marrin antikoagulantin pavarësisht se ai ka ka i qenë mikim, një ditë më ta kalon dhe bësh ka për ndodhinë e dytë. Miliona qeliza e trurit vdesin gjdo minut, kur goditja është e patrajtuar, da edhe këshilimi me mjekun duhet të jeti me një hershëm. Por pas goditjes e parë, eksiston gjithmonë reziku për përsëritin e goditjes. Po strategia e mjekimit, si mjekohet një goditje? Me njësa për ka ndodhur aksidenti vasular se e balë të qoftëm ishtë pa bëhe s'kanë edhe ismonit shikohet nase ka ardhën mbi Alvanova mbi Tror, atë ishin morën bahat në qendër spitalore. Bahat me mjekimit, për cilët janë standard në gjithë botën, me anti antidemigjent, me antikoagulanta që është ishemik, dhe me gjithë hipotensione të hartë dhe vitamina terapi. Mm -hmm. Dhe pastaj në dytë, të jetë në vazhdim si varësi gjënjes fillohet dhe uh, fizioterapia. Dhe nëse pacienti ka ardhur pa më pak se 3 orë, njëherë dhe nuk ka dhënë ndryshime në skaner, pa ka ndodhur bllokimin e gjakut, por nuk ka dhënë ndryshime në skanër. Dërgohet më njëherë që në spitalore në Dreze ku bëhet e, objekt për shkrirjen e trombit me alte plas. Në rast pacienti evidentohet trombi dhe është mbi 6 shtator. Atëherë ekziston mosia tjetër e trombektomis. Cilë bota e ka të shpërë të zhjulluar me rrugë në fudët me antëkajt një kateteri bët mundë e hekja trombit në Shqipëri bëhen janë bërë në disa rastë kur kemi patur dhe gojajë të vetë mirë me di jo në shtetë në spitali privat. Disa nga masat për të parandaluar mundësi në një insulti cerebral janë ndalimi i pyrjes e duhanit, kontrolimi i presionit të lartë të gjakut, ullja e nivelit të kolesterolit, bajte një peshe të shëndetshme,